Autoriteti Portuar Durrës ka zhvilluar një konferencë gjatë së cilës ka prezantuar studimin që propozon implementimin e një platforme multimodale komunikimi për bashkëpunim mes aktorëve që operojnë brenda komunitetit portual, palëve të tjera të interesit dhe atyre mbështetëse. Ky takim vjen në kuadër të realizimit të objektivave të ngritura nga projekti Adripas, ku Autoriteti Portuar Durrës është një nga partnerët e porteve në hapësirën Adriatiko-Joniane. Drejtori përgjithshëm ekzekutiv i këtij institucioni, Piro Vengu, e vuri theksin te rritja e parametrave të sigurisë në bashkërendim të veprimtarisë me të gjithë partnerët kombëtar dhe ndërkombëtar. Porti Durrësit ka hyrë në një fazë të re ndërveprimi institucional me aktorët brenda hapësirës portuale dhe me partnerët tanë ndërkombëtar. Si porta kryesore hyrëse e vendit tonë dhe dalse drejt Adriatikut, po në gjithë rruzullin e Europës Sublindore, zbatimi masave për rritjen e parametrave të sigurisë është aktualisht fokusi i punës tonë për të kthyer portin e Durrësit në një port edhe më të sigurt. Të pranishëm ishin drejtues të kompanive koncesionare, të spedicionerëve kryesor që operojnë brenda hapësirës portuale, si dhe përfaqësues të institucioneve kryesore shtetërore që ndërveprojnë me portin e Durrësit. Implementimi i këtij sistemi jo vetëm që ta bënte këtë port nga ana e zhvillimit teknologjik të niveleve europiane, të cilët tashmë e kanë një sistem të tillë, por do të nxiste edhe një zhvillim ekonomik më të shpejtë. Gjatë konferencës u shpjegua teknikisht implementimi i studimit, u pasqyrua parashikimi financiar për realizimin e tij dhe u ngrit nevoja për gjetjen e mundësive për financimin e zbatimit të projektit.